edhe keni ndjekur, vijojmë takimet me strukturat e Partisë Socialiste të Fierit, në të gjitha njësitë administrative, jo vetëm në bashkin Fier, por edhe në njësitë e tjera administrative të bashkive të tjera të qarkut. Apeli im edhe sot këtu nga selia e Partisë Socialiste të Fierit është që për çdo djalë apo vajzë, burr apo grua që dëshiron të marri përgjegjësi drejtuese brenda Partisë Socialiste, është i lutur që të bëhet pjesë e kësaj gare. Është një gare, do ta quaj unë, kombëtare, ku në të 61 bashkitë e vendit ne synojmë të zgjedhim 61 burra dhe 61 gra nëse do të jetë mundur kudo, të cilët të marrin bashkë drejtimin e strukturave të Partisë Socialiste. Them një garë hapur sepse dëshira jonë është që në këtë proces të përfshihen sa më shumë garues, dhe një garë drejt. Këtë i kam thënë edhe strukturës së Partisë Socialiste të qytetit të Fierit sot, sepse ne duam që të jetë një proces përzgjedhës i cili do të marrë kohën e vet. Në kryesinë e partisë kemi ngritur një grup pune që do të vlerësojë të gjithë kandidaturat, do të vlerësohen në bazë të platformave që do të paraqisin, por natyrshëm edhe në bazë të asaj që përfaqësojnë, duke synuar, siç kurse e thash edhe më lart, bashkëdrejtimin dhe në Fier natyrshëm që do të jetë me bashkëdrejtim, po ashtu edhe në të pesta bashkitë e tjera. Ky proces vijon me shumë seriozitet. Ne jemi të gjithë angazhuar në territor për ta ndjekur vetë ecurin. Edhe një herë them, e thash edhe strukturës partisë, që ne mirëpresim platforma që depozitohen brenda afatit që ne kemi thënë deri në datën 25, dhe këto platforma të shkojnë o drejt për drejtë në zyrën tonë të organizimit këtu në Fier, ose edhe në emailin përkatës organizimi@ps.al. Këtu jemi për garën brenda Partisë Socialiste të Fierit. E njëjti proces zhvillohet në të 61 bashkitë e Shqipërisë. Dëshira jonë është që të kemi sa më shumë kandidatura. Ju mediat rajonale të Fierit do të jeni të ftuara edhe në momentin kur të gjithë kandidatët dhe kandidatet do dalin para gjithë strukturës së Partisë Socialiste të Fierit, ku do prezantojnë platformat e tyre. Dhe meqense jemi këtu dhe ju keni interes edhe për procesin e zgjedhjes së presidentit të Republikës, konstatojmë keqardhje që nga ana e opozitës nuk ka një qasje për të marrë përgjegjësinë për të propozuar zyrtarisht kandidatura, për të kërkuar Partisë Socialiste, grupit saj parlamentar, mendimin për kandidaturat e tyre. Nuk e di përse dhe nuk e kuptoj përse Partia Demokratike, grupi saj parlamentar, si forca më e madhe ose grupi më i madh Kuvendit, u tërhoq nga një proces për të sjellë kandidatura. Orët në vijim në mbyllje të këtij afati mendoj që duhen përdorur me përgjegjësi. Do të ishte jo produktive që të digjnim edhe raundin e dytë të zgjedhjeve në për presidentin e Republikës. Megjithatë, sikurse e kam thënë, e thash dje, e kam thënë par dje, do të vazhdoj ta them, ne e respektojmë marrëveshjen që kemi rënë dakord me grupin parlamentar Partisë Demokratike dhe dy grupet e tjera, që dy raundet janë raunde që i takojnë në propozimit të kandidatit për president apo të kandidatit për president nga opozita. Në rast se edhe në raundin e tretë, pastaj opozita nuk do ta marrë përgjegjësinë për të hyrë në proces, për të propozuar kandidat, për të regjistruar kandidat me firmë mbështetëse, natyrshëm një gjë është e sigurt, në raundin e katërt do të zgjidhet presidenti apo presidentja e Republikës me propozim që aty do të fillojmë dhe ne të regjistrojmë kandidatë propozuar për nesër.